Yeah.
Psalmet 42, ashtu si suta, drenusha, do thot, ka një dëshirë të madhe për rëkete ujit, kështu shpirti im ka një dëshirë të zjartë për ty, o Perëndi. Shpirti im ka një etje të madhe për Perëndin e gjallë. Kur do të vi dhe do të paraqitem para Perëndis, lotet e mia janë bërë ushqimi im ditë e natë. Ndërsa më thonë vazhdimisht, ku është Perëndia ytë? Duke kujtuar të gjëra brenda vetës, i shfaq shfrim të lirë shpirtit tim, sepse kisha zakon të shkoja me turmen, duke e udhequr në shtëpinë e Perëndis, në mes këngëve të gëzimit dhe lëvdimit të një turme feste. Pse ligështohesh, o shpirti im, pse vajton brenda trupit tim, shpreso të Perëndia, sepse unë do t'a kremtoj akoma për shlirimin e pranisë të ti. O Perëndia im, shpirti më është ligështuar për brenda, prandaj më kujtohesh ti nga vendi Jordanit dhe nga majat e Hermonit, nga mali i Mitsarit. Një hon thërret një hon tjetër, në zhurmën e ujrave të tua, të gjitha dalgët e tua dhe valet e tua kanë kaluar për mbi mua. Ditën Zoti më jep mirësinë e ti dhe natën i ngrej ati një kantik, një lutje Perëndisë të jetësime. Unë do t'i them Perëndisë, kështjellësime, pse më harrove, pse endem i veshur me rroba zije, për shkak të shtypjes nga ana e armikut, kockat e mia po vuajnë për vdekje, për shkak të fyerjeve nga ana e armiqve të mi, që më thonë vazhdimisht, ku është Perëndia ytë? Pse ligështohesh, shpirti im, pse rënkon për brenda meje? Shpreso të Perëndia, sepse unë do t'a kremtoj akoma, ai është shpëtimi im dhe Perëndia im. Psalmet 43.
Sigurom drejtësi, o Perëndi, dhe mbrojt çështjen time nga njerëzit e këqij. Më çliron nga njeriu i rrem dhe i lig. Mbasi ti je Perëndia që më jep forcë, pse më ke kthyer? Pse shkoj i veshur me rroba zije për shkak të shtypjes nga ana armikut? Dërgo dritën tënde dhe të vërtetën tënde. Këto le të më udhëheqin dhe të më çojnë në malin tënd të shenjtë dhe në vendin e banesës sote. Atëherë, unë do të vi tek altari i Perëndis, te Perëndia, që është gëzimi dhe kënaqësia ime, do të kremtoj me qeste, o Perëndi, Perëndia im. Pse likështohesh, shpirti im, pse rënkon brenda meje? Ki shpresë tek Perëndia, sepse unë do ta kremtoj akoma, sepse ai është shpëtimi im dhe Perëndia im. In the Gospel of John, chapter 14, Jesus promised that he would give us his peace. Tek Ungjilli i Gjonit, kapitulli 14, Jezusi na premton që do na jap paqen e tij. This is just one of the great promises we have in Scripture. Kjo është vetëm një prej atyre premtimeve të mëdha që i kemi në Shkrim. One of the paradoxes of the Christian faith is that even in a world full of suffering, chaos and death, we can experience peace, freedom and love. Një prej paradokseve të besimit krishterë është edhe pse që jetojmë në një botë me plot vujtje, kaos, edhe vdekje prapë mundëm me përjetu paqen, lirin dhe dashurin. But if we're honest, at least if you're like me, you don't feel this peace so often. Mirë po nëse ti i sinqert ose të paktën sa e mund ti shpesher nuk e vren këtë paqe. Inside each of us, I believe, is a deep desire for God. Brenda, secili prej neve besoj që është një dëshirë e madhe për Perëndinë. It's hard to put into words. Edhe është vështirë të thuhet me fjalë. And I believe we're all born with it and we can never completely satisfy it. Unë besoj që të gjithë jemi të lindur me të dhe nuk mundem komplet me thjesht me përjetu. One way to describe it is a restlessness. Një për i mënyrave që me e përshkru është edhe shqetësimi, si shqetësim. This is how Augustine described it, one of the great theologians of the church. Edhe kështu e ka përshkru edhe Augustini një për i teologëve më të mëdhej të kishës. In one of his most famous books, Confessions, he says, edhe tek një për i librave të më të famshëm, Rrëfimet, ai thot, our hearts are restless until they rest in God. Thot që zemrat tona janë të shqetësuara derisa ato të pushojnë në Zotin. Yeah, for many of us, even though we see God, sometimes we still feel restless. Edhe ne do thotë, edhe pse kërkojmë Perëndimin, shpeshherë ndihemi të papushuar, të shqetësuar. So today I'll start a new series on the topic of spiritual renewal and revival. Kështu sot do e filloj një seri të re në temën e rizgjimit frymëror edhe ripërtrirjes frymërore. So we'll look at topics about how we can cultivate a healthy spiritual life and what we can do to prepare for revival. Edhe do thot me tema se si mund ta përgatitim një jetë frymërore edhe si mund të përgatitemi për një rizgjim. It excites me to think about the possibility of revival in Kosovo. Pëlqen me menu për një mundësi të rizgjimit në Kosovë. Imagine what it would be like if there were so many people desiring to come to all the churches in Kosovo that they wouldn't even fit in the buildings. Edhe duke marrë parasysh faktin që shumë njerëz që kanë dëshirë me ndodh kjo, kishat e Kosovës ndoshta edhe nuk mundën me inzon. This has happened throughout the 2000 years of church history. This has happened all over the world. Edhe në këto 2000 vite histori kishe kjo ka ndodhur në tërë botën. Revivals with so many people that they had to meet in the streets and in the fields because the buildings could not hold them. Rizgjime me aq shumë njerëz ata janë duft me u taku vende të tjera sikurse në rrugë sepse ndërtesat s'kan shumë me inzon të gjithë. But even more important is thinking about crowds and numbers. Think how your life would be different. Mirë po, pa e mendu, do të thot numrat edhe këto. Mendoje se si jeta jote do jetë ndryshe. You could live in that deep experience of God's peace every day if God felt so near to you. Edhe do jetoje ni do e kish ni experience të paqes Perëndis tek ti. If you're like me, you want this and so it can feel confusing and disappointing when we don't experience that. Edhe nëse je si ti dhe thjesht nuk e don, ti mund ndihesh i hutum në rast kësaj.
Also read a lot about the early church, and we see that a lot in the book of Acts. Edhe për këtë kemi lexuar shumë tek kisha e hershme dhe po ashtu tek libri I veprave. We see thousands of people coming to faith every day. Ne shohim me mira njerëz duke ardhur në besim çdo ditë. The church becoming a tight community, they eat together, they share all their possessions together. Edhe kisha duke u bën një komunitet I ngushtë, njerëzit duke ndarë gjithçka, duke ngrënë gjithçka me njëri tjetrin. There was no jealousy and they live with joy and love toward one another. Nuk kishte xhelozi, ata jetonin gëzim edhe dashuri ndaj njëri tjetrit. And there was many signs and wonders and miracles. Ata pan shenja dhe mrekullira. This is how the Jesus movement began. Edhe kjo është se si lëvizja e Jezusit filloi. And it expanded so much that eventually took over the Roman Empire. U zgjeru kaq shumë saqë eventualisht e mori edhe perandorinë romake. It sounds almost too crazy to be true, but it is the history of the church. Ndoshta tingëllon shumë e pabesueshme, mirë po kjo është historia e kishës. And we wouldn't be here today if that didn't actually happen. Edhe nuk do ishim ne sot këtu nëse ajo nuk do të kishte ndodhur. But back to the problem, why do we not experience this more? Edhe kthehem te problemi, pse nuk përjetojmë më shumë ashtu? I've realized lately that the book of Ecclesiastes gives some answers as well. Edhe libri I vajtuesve, jo. Libri I predikusit na jep një shpjegim. One of the most famous passages is in chapter 3. Edhe te kapitulli 3 është një pi vargjeve më të famshme. I'm sure you've all heard it. For everything there is a season and a time for every matter. Edhe për çdo gjë ka një stin, edhe një kohë për çdo gjë. And then it lists many things, a time to be born, a time to die. Edhe këtu e liston një disa gjëra ndryshme kohën kur lindemi, kohën kur vdesim, a time to plant, a time to harvest, një kohë kur mbjellim, një kohë kur korrim, a time to weep, a time to laugh, një kohë kur vajtojmë, një kohë kur qeshim, and it goes on and on, actually. Edhe vazhdon. Until recently, I've only thought about this in our physical life. Of course, this is obvious to anybody that's lived for a while, that there's seasons. Edhe dita shë komenu, thjesht rreth jetës naturale, fizike, të ky pasaj që ka stin. But I've never always thought about this spiritually. Mirë po kur nuk e kume nuk këtë si diçka frimërore. And to apply this spiritual means that our souls will actually go through seasons. Edhe duke I apliku këto gjëra në aspektin frimëror, e shohim që shpirtrat tonë kalojnë në për stin. So our spiritual lives individually and as a community can actually go through a winter season. Edhe jetrat tona frimërore, edhe qoftë personalisht, qoftë si komunitet, mund kalojnë në për një dimër frimëror. Our spirits may feel cold, dry and dark. Edhe shpirtrat tonë mund të ndjehen të ftohtë, të thatë. Like winter, everything feels dead. Sikurse në dimër që çdo gjë duket e vdekur. But it's actually in the winter that many plants and trees grow deeper and they get the vitamins and the minerals that they need to produce more fruit. Mirë po ndodh që dimrit që shumë në fakt shumë bim shkojnë më thellë me rrojë edhe fillojnë që vitaminat I morrin vitaminat në mënyrë që ta të rrisin frytet e tyre. In this sense, it's actually in the winter season that we are preparing for more spiritual fruit and for revival and renewal. Edhe në këtë kuptim, do thot, kjo stin, ne na po morim ma shumë njërë që kemi fryte edhe rizgjim. So let's look at this spiritual darkness, this spiritual winter we see in Psalm 42 and 43. Edhe leta shojmë këtë dimrin frymëror që shojmë tek Psalmi 42-43. The Psalms are very helpful when we think about not just this season, but all seasons of the spiritual life. Psalmet janë shumë ndihmëse kur ne mendojmë jo vetëm këtë stin, po dhe stin tjera. Many spiritual writers have said there's no better book of the Bible to understand yourself, to understand your heart. Edhe ka plot njohës të shkrimit që thonë se nuk ka asë një libër më të mirë për me kuptu vetë vetën tonë. It's because no matter what emotions you are experiencing, anger, love, joy, despair, there's something in the Psalms that speaks about that. Sepse pa marr parasysh se çfarë emocionesh na po përjetojmë, zemrim, dëshpërim e këto, prapse prap psalmet kanë diçka që për të na thonë.
Some people have called this idea of spiritual winter or darkness, they've called it a spiritual depression. Edhe do thot kët errësirën frymërore e kemi quajt depresioni frymëror. And we see that in Psalm 42 and 43. Edhe e shohim këtë tek Psalmet 42 43. It's talking about a soul that feels depressed and in despair. E shohim një shpirt që është në depresion edhe I dëshpëruar. And I believe this is really important lesson to learn. These are really important psalms to study. Edhe kjo është një psalm shumë I rëndësishëm që më studiuo dhe një mësim I rëndësishëm më mësu. Even if you've never experienced this level of despair and darkness, Christian history shows that we will all go through it one day. Edhe nëse nuk e kemi përjetuar këtë nivel të dëshpërimit dhe depresionit, historia krishtere na thotë që ne të gjithë të paktën kemi më përjetuar. So we look again at verses 1 and 2 that describe the spiritual darkness. Edhe le të shikojmë vargjet 1 dhe 2 që përshkruajnë errësirën frymërore. What an amazing metaphor here. We see that spiritual darkness is like being a wild animal that is dying of thirst and can't find water. Edhe çfarë metaforë mrekullueshme është sepse errësira shpirtërore përshkruhet si një kafshë e cila po mundohet me gjet ujin dhe nuk po mundet me gjet vot. The steer must be living in a time of drought, the rivers are dry and the lake is empty. Edhe kjo drenush do thot po jeton në kohën e një thatësie edhe ku liçen lumenjt kanë shterrur. And the deer is dying. Edhe po vdes. The author of this psalm will go on to say that his soul feels cast down. Edhe pastaj autori I kësaj vazhdon me ku thotë që shpirti im thjesht më është errësuar. The Hebrew word here literally means to melt away. Edhe fjala hebreje literalisht tekstualisht nuk kupton që të shkrihet. He's describing an experience that feels like he is collapsing. Edhe po e përshkruan një përvojë që thjesht është sikurse kolaps. Feels like he is going to give up. Edhe duket sikurse ai po dorzohet. I believe this psalm gives us language to understand the experience of feeling like God is absent. Edhe besoj që ky psalm po jep një lloj gjuhe, edhe një lloj ndjenje sikurse Perëndia është mungon aty. But the psalm also gives hope. Edhe mirë po ky psalm jep edhe shpresë. It's because this type of psalm is called a lament. Mirë po, sepse ky lloj I psalmit quhet vajtim. And the purpose of laments is to complain, is to show despair, but they always end in hope. Mirë, sepse qëllimi I një vajtimi është që tregoj dëshpërim dhe tregoj vuajtje mirë, por gjithmonë me një shpresë në fund. And these are complex songs. Këto janë këngë komplekse apo they show multiple emotions and experiences. Sepse tregojnë një varietet emocionesh edhe përvojash. They even show emotions that are often contradictory. Edhe tregojnë shpeshherë emocione që janë kundërta me njëra tjetrën. As we see both fear and faith. Sepse shohim që dyja, edhe frikën edhe besimin. Grief and joy. E shohim edhe në fakt edhe vajtimin edhe gëzimin. We see urgency and patience. E shohim urgjencën dhe durimin. But this isn't this true of how our lives actually work? Mirë po, a është e vërtetë se në këtë mënyrë funksionojnë jetrat tona? We often want to experience the joy and the good emotions. Ne shpeshherë dëshirojmë me përjetu gëzimin edhe emocionet e mira. But life is a mix of multiple things altogether, sadness and despair. Mirë po, jeta është një përzirje e gjitha gjërave si piklimi apo dëshpërimi. And tears of joy and tears of laughter. The tears of sadness. Lot gëzimi edhe lot piklimi, çdo dyja. So, also the first thing I want to point out is the questions, the amount of questions that we see here. Edhe disa gjëra që unë dëshiroj me I theksu janë edhe pyetjet që I shohim këtu. And just Psalm 42 alone, there's 11 verses and 7 questions. Vetëm tek Psalmi 42 janë 19 vargje edhe 7 pyetje. So, you know that if you have ever experienced pain or been around someone else that has,
Edhe nëse ti ke përjetuar ndonjëherë dhimbje apo ke qenë afër dikujt që ka përjetuar dhimbje, you know that in times of suffering there are a lot of questions. Edhe në kohë vujtje ka shumë pyetje. These are questions about why and how long. Edhe këto janë pyetje si pse edhe sa gjatë. But I believe this is one of the hidden gifts of suffering. Mirpo besoj se këto janë disa nga dhuntitë e fshehta të vuajtjes. Because we begin to ask the important questions in life. Sepse fillojmë me I bë pyetjet më të rëndësishme në jetë. Like who am I? What am I here for? Edhe sigurisht se kush jam unë, edhe pse jam unë këtu. We also see in the psalm that he's not just questioning himself, he's also questioning God. Edhe na shohim në psalmin që ai thjesht nuk po I bën pyetje vetvetes vet, nuk po vendosim pyetje vetëm po edhe Perëndin. And I believe we see here that it is actually by questioning God that he shows that he has strong faith in God. Edhe na shohim që për vetë faktin që po ja bën këtë pyetje Perëndisë ai ka një besim madh tek Perëndia. And you may ask how is that? That sounds weird. Edhe ju mundi me pyet si mund të jetë ajo tingëllon çuditshëm. Because we may think that if we trust God we should not question him. Sepse na jemi mësuar me besuar që nëse ne besojmë Perëndis, atëherë nuk duhet t'i bëjmë pyetje, nuk duhet me vendosim pyetje Perëndin. But it's actually by questioning God that he shows his strong faith. He believes that God can give answers to these questions. Por në fakt duke e vendosur pyetje Perëndin, duke e pyet Perëndin, neve na tregon se kemi një besim fuqishëm. If someone did not believe in God or didn't believe God can do anything, there would be no point to ask him a question. Nëse dikush nuk kishte besuar në Perëndin apo nuk kishte besuar që Perëndia nuk mund bëj asgjë, atëherë nuk kishte pyet Perëndin. I think this is one of the main foundational bases of all prayer. Mendoj që kjo është ajo pyetja themelore e gjitha lutjeve. We are experiencing or we are seeing something that we do not like, that we want changed. Edhe sepse jemi duke përjetuar një diçka që neve nuk na pëlqen, dëshirojmë ndryshim. And we believe God can do something about that, so we ask him. Edhe ne besojmë që Perëndia mund bëj diçka për atë, prandaj e pyesim. So we see not in only these psalms but all of the psalms of lament. Edhe e shohim jo vetëm të këto psalme, po të gjitha psalmet vajtuese. That it's okay to question God. Që është në rregull me e vendosim pyetje Perëndin, me pyet Perëndin. We don't have to hide our emotions or pretend we're somebody else before God. Nuk kemi nevojë me mshef emocionet tona apo me pretenduar që jemi dikush tjetër përpara Perëndis. Something else important to point out here. Edhe diçka tjetër e rëndësishme që vlen theksohet këtu. If you're experiencing spiritual darkness or God feels absent. Nëse ju po përjetoni një errësirë frymërore apo thjesht ndjeni që nuk është Perëndia me ju. Doesn't mean your faith is weak. Nuk do të thotë që besimi juaj është I dobët. Because this is a condition that even happened to Moses and Elijah and other prophets. Sepse ky është një rast që ka ndodhur edhe Mojsiut edhe Elias. When we read their stories we see that they also struggled with these the same things. Kur ne lexojmë historitë ne shohim që edhe ata kanë pas probleme me këto gjëra të njëjta. So now let's look at some reasons why we may experience the spiritual darkness. Tani do I marrim ca arsye pse ne mund të përjetojmë këtë errësirë frymërore. We see the first two in verse 3. Ne shohim tek vargu 2 dhe vargu 3. The first is actually physical. E para është në fakt fizike. We see here that he says my tears have been my food day and night. Edhe këtu ku thot që lotët e mia kanë qenë ushqimi im ditë e natë. Which basically means he's not eating or sleeping. Që nuk kupton që ai nuk po han as nuk po flen. One of the most famous English preachers in the last 100 years. Një prej predikuesve më të mëdhenj anglez 100 vjeçarin e fundit. Was Martin Lloyd Jones. Martin Lloyd Jones. And before he became a pastor and preacher, he was a medical doctor. Para se ai të bëhet pastor predikues, ai ka qenë një mjek. And he firmly believed that there is a connection between our physical well-being and our spiritual well-being. Edhe ai me bindje ka besuar se ekziston një lidhje mes mirëqenies tonë fizike dhe asaj frymërore. He said if you're physically weak, you are more prone to spiritual attacks and spiritual discouragement. Ai thotë që nëse ti je fizikisht I dobët, ti je në fakt më i rrezikuar ndaj rreziqeve
të dekurajimit apo depresionit. And going back to the story of Elijah, this is what Elijah was actually told to do when he went through his dark times. Edhe teksa shkojmë tek historia e Elias, kjo është çka Elia bëri në ato kohra. God told him, eat some good food and sleep. Perëndia i tha, ha ca ushqim mirë edhe fle. So in all this we need to recognize that we have a physical nature to us. Edhe ne duhet me e kuptuar se ne kemi një natyrë fizike. We have a spiritual nature, a moral nature and an emotional nature. Ne kemi një natyrë shpirtërore, natyrë morale dhe natyrë po ashtu një natyrë emocionale. And all these are connected when we feel spiritually dark. Edhe gjitha këto ndërlidhen kur ne shpirtërisht ndjehemi errësirë. And unfortunately, I think it's very easy for us as Christians to just say, pray more, just read the Bible more. Have you confessed all of your sins? Apo ai ke rrëfyt gjitha mëkatet? Have you claimed the promises of God? Ai ke marrë gjitha premtimet e Perëndis? Have you rebuked the devil? Ai ke dëbu djallin? These questions come from a good heart of trying to give good advice. Këto pyetje vijnë nga një zemër e mirë që mundohet të jap një këshill të mirë. But they can turn into these formulas and checklists that we just do. Mirë, po mund kthehen në disa formula apo në disa lista që duhet me i plotësu. And they don't take into consideration that we are really complex beings. Mirë, po nuk merren në konsiderat që ne jemi çënje shumë komplekse. And related to that, in the psalm we actually see no confession or recognition of sin. No mention of sin. Edhe ndërlidhje me ato te ky psalm ne nuk shohim asnjëherë që përmendet mëkati. And we see that in some of the psalms of David, he's saying I've sinned, Lord forgive me. Ne shohim tek disa psalme të tjera Davidit ku ai thot un kam mëkatuar, Zot më fal. We don't see that here. Mirë, po këtu nuk e shohim. So I believe this means that it is possible to be in a state of spiritual darkness that is not actually caused by our sin. Edhe që nuk kupton se është e mundshme që të jemi në një gjendje të errësirës shpirtërore që nuk shkaktohet nga mëkati. The second reason we see here is that there is an enemy. Edhe arsyeja e dytë që ne shohim këtu është se është një armik. This is mentioned in verse 3, verse 9 and then in chapter in Psalm 43 1 and 2. Edhe përmendet tek vargu 9, pastaj tek Psalmi 43 vargu 1 dhe 2. So somehow this enemy recognizes that the author of the psalm is going through the spiritual darkness and he's mocking him. Edhe në një farë mënyrë ky armik po kupton që ky psalmisti po kalon në këtë errësirë edhe po e thjesht po bën shaka me to. Where is your God now? Ku është Perëndia tani? This is what it's like to live in the world that rejects God. Kjo është se si kjo i bie si të jetosh në një botë që e thjesht e mohon Perëndin. The author of the psalm wants to have a strong faith. Autori i këtij psalmi dëshiron që ne me pas një besim të fuqishëm. He's trying to have hope. Ai po mundohet të ketë shpresë. But people around him think that his faith is pointless and they're mocking him. Mirë, po njerëzit rreth tij po mendojnë që besimi i tij është i kotë edhe po thjesht po bëjnë shaka me to. Why believe in a God that lets you suffer? Mirë, po pse të besosh në një Perëndi që lejon që lejon vuajtjen? Why believe in a God who seems too weak to fix your problems? Pse të besosh në një Perëndi që duket i dobët për të rregulluar problemet e tua? Any true believer longs for the world to be made right. Çdo besimtar i vërtet ka dëshirë që bota të rregullohet. And we long for everyone to know the truth and to live life with God. Edhe çdo njeri prej neve kemi dëshirë që të njohim vërtetën dhe të jetojmë jetën me Perëndin. So it hurts when we live in a world with so much tension, with so much evil. Kështu që është e dhimbshme kur jetojmë në një botë me kaq tension, me kaq ligësi. And with those who mock God. Edhe me ato që e përqeshin Perëndin. Three more reasons we see verse 4. Tre arsye tjera që i shohim tek vargu 4. These are isolation, lack of community and loss of identity. Është izolimi, mungesa e komunitetit edhe humbja e identitetit. We don't know the reason why, but it seems that the author of the psalm is no longer able to be with his people. Ne nuk e dim arsyen pse autori i këtij psalmi nuk është në gjendje të jetë me popullin e tij. He's no longer able to worship in the temple.
nuk është më në gjendje të adhurojnë tempull. An interesting point here is that the author of the psalm is not King David. Edhe një pikë tjetër interesante këtu është autori i këtij psalmi nuk është Davidi. They're called the sons of Korah. Ata quhen bit e Korës. This was a family of musicians and worship leaders in Israel. Kjo është një familje e muzikantëve edhe drejtuesve të adhurimit në Izrael. And for some reason they're not able to continue leading worship, they're not able to be there in the temple in their community. Edhe për një farë mënyrë këta në një moment caktuar ata nuk kishin gjendje që ta drejtonin adhurimin në tempull edhe të jenë pjesë e komunitetit. So they feel isolated and their identity is lost. Edhe ata ndjeshin të izolum edhe identiteti tyre humbi. It's very common to build our identities on what we do and who we belong to and where we live. Është shumë e zakonshme që ne ndërtojmë identitetet tona mbi atë se ku jetojmë, çfarë bëjmë apo ku i takojmë. So when these are taken away from us, it's normal to feel like our life is crashing down. Edhe kur njëra prej këtyre neve na largohet, duket sikurse jeta jon po shkatërrohet. So if you are feeling spiritually dark and it feels like God is absent. Kështu kur ti ndjehesh errët frymërisht dhe beson që Perëndia mungon tek ti. And you're sure that it's not due to a particular sin in your life. Edhe din dhe je sigurt që nuk është për shkak të një mëkati të caktuar në jetë. It might actually be because you're missing true spiritual community. Edhe kjo mund të jetë ndoshta sepse ti po të mungon komuniteti vërtet frymëror. I think this is a community deeper than this attending church. Edhe besoj që ky është një komunitet edhe më i thellë sesa të shkosh në kishë. It's extremely important to come to the church gatherings. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që të vini në të mbledhurit e kishës. This is where we meet with the people of God around us. Këtu është ku ne takohemi me njerëzit e Perëndisë përrreth neve. But this is just a short time of our week. Mirë, po kjo është vetëm një kohë e shkurtër e javës. And I believe to live a vibrant spiritual life we need more community throughout the week. More deep community. Mirë, me jetu një jetë më vibrante frymërore ne duhet të kemi komunitet përgjatë tërë javës. I think one of the main strategies of the enemy. Edhe një prej strategjive më të zakonshme të armikut is to divide us, është që të na përçojë, make us angry with one another, na bëj të zemruar ndaj njëri tjetrit, and isolate us, atë na izoloj. He doesn't want us to be in joyous worship together. Ai nuk dëshiron që na me dëshiru me adhuru bashk. He doesn't want us to be bonded together in love. Edhe nuk dëshiron që ne të jemi të lidhur bashk në dashuri. Because he knows the more that he isolates us, the more the weaker we will be. Sepse ai e din se sa më shumë që na izolon, më dob do jemi. And so the authors of this psalm are spiritually dark and they're missing that community worship. Edhe autorët e këtij psalmi po janë nat errësirë dhe po ju mungon ajo adhurimi. They're crying out to God again for a chance to experience union with God. Edhe po i kërkojnë, po lutën, po vajtojnë para Perëndisë në mënyrë që t'i japin një shans tjetër. To experience union with God, not just even by themselves, but together with other people. Përjetojnë bashkësi me Perëndin, unitet me Perëndin. So here are at least five reasons in this psalm that we can experience spiritual darkness. Edhe këto janë të paktën pesë arsye tek psalmi se si ne i përjetojmë këtë errësirë. But what else do we see here that teaches us about what to do? Çfarë tjetër ne mund të shohim këtu që na mëson se çfarë të bëjmë? First response we see is to remember. Edhe përgjigjja e parë është të kujtojmë. He remembers what it was like to be together in a community in the temple. Ati i kujtohet se si ishte të jetosh në një komunitet në tempull. But here is we can make a distinction actually, and there's different ways to remember something. Mirë po, mund ta bëjmë një dallim. Ka mënyra të ndryshme për të mbajtur mend diçka. There's actually a correct way and a wrong way. Ka në fakt një mënyrë të duhur edhe një mënyrë të gabuar.
The correct way is to remind ourselves of God's faithfulness and the great things that he has done. Mënyra e duhur është që me ja rikujtu vetës besnikrinë e Zotit dhe gjërat e mëdha që ai ka bërë. In order that our faith would be renewed and that we would find strength in the present to continue trusting God. Mënyrë që besimi jonë të ripërtrihet dhe të gjejmë fuqi, gjejmë forcë në të tashmen. The wrong way would be to just get lost in those memories and just wishing that we could go back to those better times. Mënyra e gabuar që thjesht ne të humbasim ato kujtimet e mëparshme edhe të mos jemi në gjendje të kthehemi. But if we learn to properly use our memory, it can be a powerful tool to rebuild our faith. Mirë, por nëse ne dim se si mënyrë duhur ta përdorim memorien tonë, kujtimet tona, atëherë mund t'i rikthehemi asoj. The next response we see is that the author preaches to himself. Edhe tek përgjigja tjetër ne shohim që autori po i predikon vetes vet. We see this especially in these verses that's repeating verse 5, 9, 11 and then the end of 43. Ne shohim këto vargjet që po përsëriten tek 5-shi, 9-shi, 11-shi edhe fundi i psalmit 43. It's like a chorus of the song, "Why are you cast down, O my soul?" Edhe është sikurse një kor i këngëve ku thot pse do psohesh shpirti im. So notice that instead of just questioning God, he even begins to question his own soul. Shuqen vend se ta pyes Perëndin, ai fillon me vë pikpyetjen shpirtin e tij në fakt. He's using the evidence of God's goodness based off of his past experience. Ai po përdor si evidence mirësinë e Perëndis duke u bazuar në gjërat që kanë ndodhur. And he's asking himself, why am I grieving? Why am I cast down? Edhe ai po e pyet veten e vet, pse unë jam duke vajtuar? Pse unë kam rënë kaq poshtë? He's not hiding his grief. Ai nuk po e mshef mërzinë e tij. He's not ignoring it. Nuk po e injoron. He's not denying it. Ai nuk po e mohon. But he's facing it and preaching to it. Mirë po ai po i predikon ati. And I think this is one of the most important ways to combat a spiritual darkness. Mendoj se kjo është një mënyrë më e rëndësishme që më e thjesht me luftu errësirën frymërore. We don't just accept the depressing and dark thoughts when they come to us. Ne thjesht nuk e pranojmë, nuk mund pranojmë mendimet e errta depresive që vijnë tek ne. But we learn to preach the truth to ourselves. Mirë po, ne duhet mësojmë ta predikojmë vërtetën vetes sonë. The next thing we see is that he learns to rest in God's love. Ne diçka që na e shohim që është e radhës është se ai mëson se si me pushun dashurinë e Perëndis. We see this in verse 8 that the Lord commands his steadfast love and at night his song is with me. Edhe shohim këtë tek vargu 8 ku Perëndia I don't have it here. But this actually sounds like a paradox. Edhe tingëllon sikurse një paradox. That the author says God feels absent, but he also feels his love. Ku autori thot që Perëndia ndjehet thjesht nuk është aty, mungon, e ka ndjenjen e mungesës Perëndis, por në të njëjtën ndjen edhe dashurinë për Perëndis. And the amazing but difficult truth here is that God's love is often most radically experienced in the seasons of darkness. Po ne e vrem që e vërteta më e vështirë është që dashuria e Perëndis shfaqet në ato sezonat e errësirës më shumë. It's natural to believe that God loves us based off of what we do for him. Edhe është e natyrshme me besu që Perëndia na don ato çka na bojmë për to. Or because the community we belong to. Ose për shkak komunitetit që i takojmë. But when these things are taken away from us, we learn that God still loves us. Mirë, po kur këto gjëra neve na mirën prej neve, ne shohim që Perëndia prap na don. No one should desire to go through the spiritual darkness. Askush nuk ka dëshirë me shku nëpërmjet kësaj errësire frymërore. But those that went through it, mirë po ata të cilët kanë kaluar nëpër këtë, they often testify that they came out knowing God's love more. Mirë po ata kanë ardhur duke dëshmuar që ata e njohin dashurinë e Zotit hala më shumë. And then the last thing we see that we should do. Edhe gjëja e fundit që ne e shohim që duhet bëjmë is to keep praying. Është të vazhdojmë të lutemi.
Even if the only prayer we can pray is complaining or questioning. Edhe nëse lutja vetme që mund bëjmë është ankesa apo pyetjet. Keep praying. Vazhdo lutu. Even with when it feels like God is silent, keep praying. Edhe nëse e ndjen që Perëndia mund të jetë i qetë, vazhdo me u lut. Even when the world mocks you, just keep praying. Edhe nëse bota thjesht përqesh, lutu. And then we see this amazing prayer in Psalm 43 verses 3 and 4. Edhe shohim kët lutje të mrekullueshme tek Psalmi 43 vargu 3 dhe 4. He asked God to send his light and his truth. Ai kërkoi Perëndisë që ta dërgojë dritën e tij dhe të vërtetën e tij. The psalm was written over 1000 years before Jesus was born. Ky psalm u shkrua diku 1000 vite përpara se Jezusi të lindte. And we know the last 400 years before Jesus was born were especially dark in the nation of Israel. Edhe dim që 400 vitet e fundit përpara se të vinte Jezusi ishin vite jashtëzakonisht të errëta për kombin e Izraelit atëherë. But this psalm, this prayer was continuing to be sung all of those thousands of years. Mirpo nga ky psalm, kjo lutje po vazhdonte të këndohej, thuhej natë kohë. Why do we go through darkness? Pse kalojmë nëpërmjet errësirës? Why does God allow suffering and often feel distant? Pse Perëndia e lejon vuajtjen edhe shpeshherë duket sikurse është i larguar prej neve? Many people have tried to give really good and smart answers to those questions. Shumë njerëz janë munduar që t'japin, do të thotë, përgjigje të mira. But then it's usually just still a mystery. Mirpo është në fakt ende mister. And interestingly, God never really answers that question in Scripture. Mirpo, mënyrë interesante, Perëndia në fakt i përgjigjet asaj pyetjeje në Shkrim. But God, instead of answering, he does something about it. Mirpo, Perëndia në vend se të përgjigjet, ai bën diçka për neve. He came to earth in the flesh of Jesus. Ai erdhi në tokë në mish si Jezus. He came to actually experience the absence of God himself. Edhe erdhi me e përjetu zbrastin e Perëndisë vet. And on the cross Jesus quotes Psalm 22, which is also another lament. Edhe në kryq Jezusi e citon Psalmin 22 që është po ashtu një lloj vajtimi. My God, why have you forsaken me? Perëndia im, pse më ke braktisur? The book of Hebrews says Jesus suffered and experienced everything that we do. Libri i Hebrejve thot që Jezusi vuajti çdo gjë që ne vuajmë. So Jesus also had to suffer what it feels like to be abandoned by God. Po ashtu Jezusi ju deshti që të vuante edhe atë vujtjen sikurse që ta jep ndjenjen sikurse Perëndia nuk është aty më. To feel the spiritual darkness. Që edhe të ndjen atë errësirën shpirtërore. So God's answer is actually to come and to suffer as well. Përgjigja Perëndisë ishte që të vinte edhe të vuante. You see, the best thing that you can do for somebody when they are suffering. Edhe gjëja më e mirë që ti mund të bësh për dikën kur ata janë në vuajtje. Is often not to talk or to try to explain. Shpeshherë është mirë mos me fol, as mos më mundu me sqaru gjëra. Best thing you can do is just be present with them. Gjaja më e mirë që mund bëni është thjesht prezant me ta. And that's what Jesus does. He came to be present with us. Dhe ajo që Jezusi bëni erdhi të jetë i pranishëm prezant me neve. And then here we also see the answer to those who mock God, saying, "Where is your God?" Edhe këtu e shohim prap atë përgjigjen e atyre që thon, "Ku është Perëndia juaj?" I'll tell you where our God is. Do të tregoj ku është Perëndia juaj. He came to earth in the person of Jesus. Ai erdhi në tokë në personin e Jezusit. Jesus said, "I am the light of the world." Jezusi thot, "Unë jam drita e botës." I am the way, the truth and the life. Unë jam udha e vërteta dhe jeta. He came to die and to defeat sin. Ai erdhi që të vdesë dhe të mposhë mëkatin. And he defeated death by raising from the grave. Edhe ai mposhti vdekjen duke u ngritur nga të vdekurit. He ascended into heaven. Edhe ai u ngrit në qiell. And he is the forever reigning king of the universe. Edhe ai përgjithmonë është mbreti që mbretëron mbi univers. And we have faith and hope now. Edhe kemi besim dhe shpresë tani. Even when we're going through dark times. Edhe kur kalojmë nëpër kohrat errëta. That he will return.
Që ai po rikthehet. And we will experience what the end of Psalm 43 says. Edhe do e përjetojmë atë çka fundi I Psalmit 43 thot. And we'll go to the altar of God with exceeding joy. Që do shkoj tek altari I Perëndis me një gëzim të madh. And we'll praise him forever. Edhe do e lavdrojmë kët atë për kët. Amen. Amen. Just see from tears.